Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini edhe sot në emisionin e pasdites këtu me Moisën. Jemi pra duke shpjeguar për mishin e pulës. Dje e patëm komplet pulën, se si ndahen kofshët, mishi bardh e gjitha pjesët tjera saj. Një e patëm të pjekur dhe një të papjekur, pastaj e lam që pandë një receptur, pandë një mënyrë të pjekjes apo të zirjes, me qëllim që edhe këto ditë tjera të spjegojmë një nga një ato pjesë e pulës. Si sot kemi marrë të kofshat, nesër këqyrim që ka pëgjojna. Pra, këtu para vetës kam kofsha të freskta, të papjekura, dhe këtu gjysëm të pjekura. Prap, po them me qëllim që të kohës emisionit, për mësë me prit te për mu pjek, ne i bojmë këto para prakesh pak të gatshme. Mënyrë ma e thjesht dhe ma e lehta e pregaditjes kofshave, do të thot është të futen në furë. Kryp biber, kur gjithë tjetër. Ka plët edhe mënyra tjera, mirë po, ma e thjesht edhe ma e mira, për mendimin të mjo ma e mira, se ka mira ma mirë, po një ndër ma thjesht atë është kjo. Mirë po, qka ju preferoj shumë, që gjithmonë, kur bëni kofsha në furë, gjithmonë të lyhen me ndonjë salcë. Zakonisht tash po ka lloje të ndryshme të salcave të blehen në supermarkete të gatshme, pa pas nevojë me marru ato më shumë përbërës, edhe pse do të di ku ha ato do t'i shpjegojmë. Mirë, por tani për tani po ja lëm pak më të lehtë këtë vendimin. Edhe unë këtu para vetë kam një salcë të djegës këtu. Ka janë të salca të mira që janë barbecue, ka salë soja, ka salë të ndryshme të djekësa, jo pesto, jo kësi, jo si. Po, tani për tani kjo është një farë me bazë të keqapit edhe të specit, kjo salë. Po, edhe vetëm keqap me qitë, shumë interesant bëhot. Se kjo edhe duke të shësi keqap. Po, pasi që është pjekër gjysme, atër një sasit kështët salë, se qëfar dhe që është në bazë keqapit ose barbecue, banë edhe semf mi qitë, banë edhe pesta, edhe shumë thjesht vetëm në furë. Pra, pas një kohë e kur janë pjekur këto, dhe të tëtë pezojmë dikon 20 minuta, pas 20 minuta vanë zirën, elshan shparetin vetëm ato në zemëset për mbi, pa thamë në modën e flisë, dhe jep pak ma shumë nëzëtësi prej slartin, në njërë që të reshkët qëfar dhe salse që të keni qita të përmbi. Këtu para veti pra kam tri kofsha. Na dje pak a shumë e spjegum se si i hiqen ato eshtrat ato që janë, por nuk prish punë edhe një herë, për ata që nuk e kam pa, dhe të tëtë me spjegu, që ofse e kem komplet këtë kofshën, atëherë, pra, kjo pjesa lartë, për rreth ashtit prejhet i tërmishi, në njërë që ndahet kjo piksoj, edhe një prejhet kështët në mes, tjeri në asht. Pra, kër vjen të ashti, kjo vetëm se shkëputet shumë letë pastaj mishi për jeshtrave, në momenti kër nuk shkëputet, mundëm kështët me gry pak me thik, mi janë ndihmu, mirë për zakonisht shkëputet. Edhe këni, deri të kjo ashti tjetër, përqesi mu pje këta, edhe këshyri me kohë që ka përbojnë. Nësa tjetra mënyrë është nëse dënë prapë me bon grill, vetëm mi bo dë vija kështë deri të terit e ashti. Kjo është kur dënë me pjek, e që pjekja të bëhet pak ma shpejt. Banë në dy ondë. Në këtë kemi këtë nëllmesin e kotanit për grill që është. Pull, bashkë kështë për pull është. Kjo është një për mënyrave të letat, shpejta, edhe normalisht të sheshme.
Kto është një përzirje shumë e mirë e mëlmesave, që nuk kem nevoj mu lodhë shumë. Për thëtë, me ditë që ka përqesim, a përqesim të apë, jasë qëllojmë, asë pjasë qëllojmë. Në qofë se nuk kemi te për përvoj me kuzhini, me mëlmesa, atëherë, këto jënë pështim për kuzhini. Edhe, në mënyrë tjetër, normalisht, tonë e din, është edhe zirja e tëne. Pra, këto kemi një ujë të supës, para prakisht të pregaditën, edhe shumë thjesht e lojna pak muzikë të, ndërkohë që këto pjekën, ndërkohë që këto pjekën edhe zihen, ne po shkëputemi një qast për ndjenë marketing dhe rikthehemi përsëri edhe të shpjegojmë pak a shumë se qysh mja bo një salc thjesht edhe shpejt këtë në kofshëve. Dhe qumshtoria Drena prodhon llojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore të freskëta dhe 100% natyrale. Karigat dhe tavolinat e Elnor janë unike në formë dhe dizajn, të punuara me stil dhe inovacion. Kualiteti e bukura dhe stili kanë vetëm një emër, Elnor dhe Ukaj. E janë i dhe binduni me kualitet të garantuar. Në kohën kur të gjithë brengosëshim për kualitetin e gjërave ushqimore, babai ndërtoi fermën e tij të pulave, duke i rritur ato me kujdes e dashuri, duke i ushqyer ato me ushqim të freskët e natyral. Në një ambient të pastër dhe ekologjik, duke i sjellë me dashuri të gjitha produktet e pulës, nga familja ime për familjen tuaj, Konsoni. Ti nevojitet kohë, 135 vite shije, në se cilën kokër, përgaditja ime, arti im, melmesat kotën im. Konditoria Shtëpia e Ëmbëlsirë. Ëmbëlsirë artizanale të përgatitura me përkushtim dhe pasion. Konditoria fornizon hotelet, restoranet, kafeterit dhe pasticerit më eminente në vend. Njëkosisht përgatitim torte për ahengje të mdha, dasma, ditëlindje e tjera. Realizoni festat dhe mbledhit tuaja me ëmbëlsirat tona. Na kontaktoni përmes rrjeteve sociale si dhe numrave të telefonit. Pra, tash këtët vetëm se janë përgatit këto, është pjek edhe kjo kofsha të të pa estra e pastruar, edhe kjo me estra, edhe kem një nxime këtë që është tozi, dhe njëkohësisht në furr janë ato kofshat pra që i banë me atë salcën e djeks, apo tham bazë keqapi që ka shumë salca bazë keqapi, apo vetëm edhe keqap me qitë, me dhe një biber, kryp, diçka, bëhet kështët. E mira saj është kjo efekti i zi i të reshkonit që arrihet në furë, për atë arsye edhe nuk është mirë kur t'i bënë në furë mi hek lkurën, absolutisht, se kjo tash lkurë së metin të kurgja. E ka këtë efektin e të reshkonit, prapë në qëfëse të pëlqen, e hanë në qëfëse ju, atëherë mundet vetë mu heka, ja? Nërso këtu të kjo pithojmë në grill, kështë të pull në grill. Atëherë, thamë, pëspjegujmë një salt të thjesht, mundë më këtë ujnë e supës.
Do të thot, mas mirë ti është me mujt pekresht nat tigana, po nat in, cëdhen e pjek, aty edhe me bu salcen, sepse nuk i hup as një shije që e ka pas. E si dhe mos i shtohun plus ato shijet e të pjeknit, që ka pun personalisht në pëlqenjë shumë, e plat dhe dhe pranë shtot ujtë supës, një lugë mjaltë, e kemi pëmdo këtë që kemi përgatit edhe njëherë këtë salcë, me senf, pra është salcë shumë e thjeshtë, mustard apo senf, që është duhet në thuni, me mjaltë, edhe është kjo salcë e njoftën, e cila bëhet edhe si salcë e ftof, po edhe si salcë e nxehtë. Atëherë, t'i dhojmë pak ma shumë fuqi. Këto mundet njeri me qitë qka dënë piperimeve, për shambull, këpurlat janë shumë të mira edhe shumë përstashme për këtë receptur. Por, na nuk përbujnë ata receptat komplikume, me thamë, vetëm pak a shumë mënyrat e përdorimit të kofshave. Pra, kemi të pjekne, pa eshtra, apo të fërguar në grill, pa eshtra, me eshtra, të zier, edhe të pjekur në furë. Edhe, në fund, do krem. Ty me drejt ju të regu që kjo krema ka gja një zbëllim i furë është. Valë zbëllim i mirë është. Ta është të mundën i mi sila, është në salcë. Ashtë po të regoj e hatashme. Edhe vetëm me servu kështët në pjatë sa për më po. Thjesht, e pjekur me eshtra, e pjekur pa eshtra, ndë një salcë, apo kjore, apo këto e bënëm këtë salcën me senf, mustard dhe mjalt. Këto kofshat e pjekura në furë. Mënyra ma e lehtë e pregaditjes, edhe shpejtë, s'ki nevoj shumë i najtë gati. Edhe kjo mënyra, nëse mundëm me qujtë kështët, pak ma e shëndeshme që është e zirë. E thjeshtë, mirë po është mirë këta dhe të atë me zi në ujtë supës, jo vetëm në ujtë ujtë komplet ujtë pa kurgjë, po në qofë se keni ujtë supës ju kam betë prej maherët, si që tje që e patëm atë komplet pullën me cëdhën e bënëm atë ujtë në supës, atëherë i shtohët edhe i përforcohët shia aty. Këto janë, s'ka diçka ma shumë, është recepturat thjeshta dhe shpresoj që t'ju këtë hy në punë dhe t'ju hymë punë gjithmonë. Për mëndimin tim është shumë mirë me ditë mja hek eshtrat kësoj pulle, se është edhe ma letë dhe të tëtë kur të hanë, është shumë ma letë me hongër, nuk ki nevoj me dorë, me gju eshtrat, me marë një enë ekstra për eshtrat që po dhjone. Edhe pse do këtë me e vogël, kështu që shpo do këtë mirë, për prapë se prapë aja i nejti mishë është, e patët me harat që nuk kam betë asë një copë e mishët atë në eshtra dhe nuk mbetët, që fëse e gryni mirë, pra së mbetët tjetër me jo thonë, pas juroj ditë të mbarë dhe shikim të këndëshë me emisionin e pas ditës, e ne shihemi prapë në ditë të tjena me e, falim dyrët.